Në Lezhë, ku numrohen 11.000 të papun, ministri me qenie sociale Blendi Klosi deklaroi prerë se nuk do jepen më vërtetime papunësie për persona që refuzojnë vendet e punës që u sugjerohet nga zyrat përkatëse. Klosi tha se në Lezhë ka vende të lira pune, të cilat nuk vlerësohen nga ky kontingjent. Do duhet patjetër që të mos japin më vërtetime papunësie, apo përfitime që vijnë nga kjo papunësi, nëse njerëzit nuk shkojnë pranë biznes, nëse nuk shkojnë pranë qendrave të formimit personal për të marrë profesion. Qëse nuk janë pjesë e tregut të punës. Prandaj ne nuk mundet të sponsorizojmë këtë nivel dembelizmi. Ndërka gjatë vizitës në një biznes fason në Lezhë, ministri Klosi deklaroi se ka shtim të numrit të invalidëve të punës dhe e tërhoqi vëmendjen e bizneseve që të garantojnë kushtet e duhura të sigurisë. Ne kemi një numër në rritje të invalidëve të punës dhe kjo për shumë arsye, por po ashtu do duhet kuptohet edhe vetë biznesi që shpenzimet nga për mirëmbajt apo për ndihmën e parë apo për kushtet teknike janë shumë pak se sa shpenzimet që pastaj lart qoftë do duhet të shpenzojnë për një punëtor të plagosur. Gjatë vizitës në biznesin fason, Klosi u njohë dhe me disa raste të punësuarish të kthyer nga Gjermania, pasi u ishte refuzuar kërkesa për azil ekonomik.